Kudo, nga grupi juaj parlamentar ka kërkuar fjalën zoti Sula dhe zoti Noka dhe zoti Dogjani. Kujt do t'ja jepni fjalën? Ju lutem, se vetë keni zgjedhur kryetarin e grupit, nuk pa kemi zgjedhur ne. Tani keni probleme edhe me këtë pjesë? Kjo është dakordësia që është vendosur dje mes kryetarëve të grupit, të grupeve parlamentare, kështu që më duhet ta pyes kryetarin e grupit. Po, patjetër. Zoti Bardhi, në përputhje me rregulloren e kuvendit, të tre kolegët që kanë kërkuar fjalën për procedurë do të marrin fjalën për procedurë, meqense e vendosun. Okej, okay. Meqense konsensusi zoti Bardhi për ju nuk vlen as 24 orë, unë do ndjek radhën, do t'ja fjalën zotit Sula. Përgatitet zoti Majko. Faleminderit zonja drejtuese Sancës. Edhe kjo që ju deklaruat këtu publikisht përpara 120 deputetëve të parlamentit është një skandal, që tregon që ky nuk është më parlament. Ky është një shtojc Republikës kryeministrore. Pavarësisht që jemi Republikë parlamentare, por ne nuk jemi de facto nuk jemi Republikë parlamentare. Ky do të thotë, çdo deputet apo deputete ka të drejtën sipas rregullorës kuvendit të flasë dhe të japi kurrë ti, në rast të procedurë dhe kudo. Mënyra se si funksionon dhe organizohet për projekt ligjit që diskutohet dhe debatohet apo emrat të cilët regjistrohen është tjetër gjë, por për procedurë është drejt kujdo. Tani nuk është problemi juaj zonja drejtuese Sancës, por është kryetares, të cilët mungon këtu. Unë do doja ti të rriqe vëmendjen kryetares të kuvendit, të tip thallës së parlamentit, kryetarëve të komisioneve parlamentare. Është e pafaqshme, është e patolerueshme. Jemi në fund të muajit prill, javën tjetër është java gjelbër, dhe muaji maj do duhej që të kishim funduar brenda 3 mujore të parë të këtij të gjithë raportimi institucioneve të pavarura kushtetuese, që do të thotë që ashtu siç ka qenë praktika, që çdo drejtues institucioneve të pavarura kushtetuese do vinte të raportonte dhe kishte dërguar raportin në Kuvendin e Shqipërisë dhe në çdo komision të raportoj, të diskutoj dhe të bëj debati në seancën plenare. Por, çfarë ndodh këtu? Problemi këtu është ky. Nuk është çmendur njëri, kemi çmendur të gjithë kohë. Dhe ajo që çfarë po ndodh këtu, çfarë ndodhi javën e kaluar, atë që bët ju me gjykatën kushtetuese, me vendimin e gjykatës kushtetuese, që rrëzuat, madje arritet deri atje, që kryetaria e Komisionit Ligjeve arriti të thot një çmenduri. Zoti Sula, ka mbaruar ajo seancë ku është mbetuar ajo çështje. Po ju do t'ju ndërpres patjetër. Ju dëgjova që kishit një kërkesë lidhur me raportimin e institucioneve të pavarura, por kjo kërkesë nuk i takon drejtuesit të seancës dhe as kryetarës kuvendit për trajtim. Është përgjegjësi e kryetarëve të komisioneve që duke ndjekur urdhërimet e ligjeve organike të secilit institucion të pavarur të kërkojnë raportet më së pari dhe mandet të saktojnë në kalendarin e punës së komisionit diskutimet. Ju lutem, ju po merrni kohë, më kohë dhe po va merrni kohën të gjithëve. Dhe pikërisht për këtë arsye ka qenë mbledhja e djeshme e kryetarëve të grupeve me kryetaren e parlamentit. Ne në çdo seancë harxojmë të paktën 2 orë vetëm për çështjet e ashtu quajtura të procedurës. Çështje pa thelb, pa rëndësi, pa impakt. Kështu që do duhet të paktën në vitin e fundit të kësaj legjislature të ndryshojmë sjellje realisht dhe një herë të vetme të vimë me përgjegjësinë e përgjigjes ndaj qytetarëve. Ktu abuzohet me të drejtën për të marrë fjalën. Për këtë arsye u kërkua kjo dakordsi me kryetarët e grupeve zoti Sula, sepse kryetarët e grupeve nuk janë shpike e rregullores të kuvendit ton, por janë në çdo rregullore të çdo kuvendi, të çdo parlamenti të vendit demokratike. Dhe për këtë punë janë që të mund të organizohet puna me 140 deputet, me 600 deputet, me aq sa tjetë. Kështu që ju lutem uluni, sepse ju dëgjova dhe ju nuk kishit asnjë kërkesë procedurale. Fjalën e ka zoti Majko. Të nderuar